një shok psikologjik, mendoj unë, mm-hmm. jo vetëm për personin që bie viktim e gjithë ngjarjes, e gjithë zhvillimeve, por edhe për gjithë familjarët e tjerë të rrethit që rrethojnë dhe që janë pjesë e tij të çdo dite. Lajmi në Shqipëri nuk mund të filtrohet më tej, pasi këto janë ngjarje që nuk i ruan dot. Por përveç atyre rasteve që shohim, po japim për shembull të rasti efektives, unë di dhe kam dëgjuar madje edhe në lagjin që jetoja në Tiranë dy raste të tjera, po them muajin e kaluar, që kanë qenë raste vetvrasjesh, por nuk janë raportuar publikisht. Qartë. Dhe aty vërtet jam tronditur dhe them që çfarë po ndodh, duhet të ketë një farë përgjegjësie, duhet të ketë një farë informacioni pak më të thelluar profesionalisht. Do me thërë një bashkëpunim mes policisë dhe psikologut. Dhe kur flasim për shëndet mendor, nuk duhet ta përgjithësojmë kaq shumë. Duhet të flasim për depresion, ose për skizofreni, ose do me thënë duhet të vendosim pikën mbi ku është problemi. Do me thënë, çfarë është ajo që e rëndon kaq shumë individin që kryen këtë krim ndaj vetes. Pra nuk është vetëm shëndet mendor. Shëndet mendor është një fjalë e përgjithshme dhe është ajo higjiena mendore që ne të gjithë duhet ta bëjmë. Por kur kemi të tilla shpërthime emocionale të tilla niveleve deri në eliminimin e vetes, aty kemi të bëjmë mendoj me një sëmundje të vërtet mendore, sepse thell-thell ai nuk është një guxim. Pra ti e mendon që thell-thell thell-thell në këtë rast 22 vjeçaria, pra Aldoriana do ketë patur, do ketë qenë në depresion. Unë mendoj që janë ngjarje të mbivendosura, qoftë për hir të karrierës apo të zhvendosjes së saj në Tiranë, qoftë kushteve ekonomike, sociale në të cilat ajo jetonte me familjarët, e vendosur dhe ndoshta në këtë presion nga bashkëtuesi i dashur i saj. Thjesht ka qenë akti final që ka mbyllur të gjithë atë presionin psikologjik në të cilin ajo atë gjendje të ngarkuar. Po. Sepse asnjëherë mendoj me të gjithë ato që kam lexuar dhe rastin që kam parë, nuk është asnjëherë ngjarja e fundit. Ngjarja e fundit është i vë kapakun dhe që çon drejt krimit, por janë para që procetuar të tjerë të mbivet pasur gjithmonë. E mendon gjithashtu. Është një pirje emocionale. Unë herës do të quaja guxim vetvrasjen. Si do ta quaje? Asnjëherë nuk do ta quaja guxim vetvrasjen, sepse është përdorur termi, domethënë është shumë e guximshme. Të vrasësh veten. Është guxim, është ta përballosh, është guxim. Absolutisht, është një situatë shumë e rëndë mentale, që njeriu i dorëzohet, domethënë si dhe e shikon si shpëtimin e vetëm. Por pikërisht për këtë duhet të ketë ndoshta edhe një grup ministror specialistësh, të cilët të thellohen, të cilët të ndërgjegjësojnë, të ndërtojnë platformat e tyre, qoftë edhe me bashkëpunimin e medias, që të flasin, të ndihmojnë dhe të hynë në ato kanalet që njerëzit përdorin më kollaj dhe më shpesh për t'i parandaluar, për t'i informuar, për të edukuar, për të orientuar. Pikërisht, dhe njeriu fillon dhe ndjen ndërgjegjësimin, shikon një alternativë tjetër. Në momentin që ti sheh disa alternativa për veten tënde, për situatën që je, sepse dhe në rastin e efektives, ajo është një vajzë që ka një farë shkollimi, ka një farë botë kuptimi për veten e saj, e ka pasur një lloj kërkese për jetën e saj, për cilësinë e jetës. Pra nuk janë njerëz që dorëzohen aq kollaj, mendoj unë, eliminimit të vetes së tyre, por ndihma është ajo që u ka munguar, qoftë edhe në rrjetin familjar që ne kemi shumë të varfër fjalorin e edukimit për sa i përket këtyre termave, por qoftë edhe në rrjetin profesional ku ajo ka punuar. Dhe të gjitha këto mungesa dhe ndihma ndonjëherë, por nuk të vinë në momentin që ti kërkon më shumë, janë dhe si shkaku kryesor i të gjithë pastaj ngjarje të rëndë që krijohet. Por edhe familja është një faktor kyç që ne duhet të fillojmë dhe të flasim dhe në familje. Ne nuk i flasim disa terma që janë më shumë rëndësi dhe sidomos edhe vota, edhe Evropa pas Covidit i ka dhënë shumë rëndësi shëndetit mendor. Në familje flitet më shumë, në shkolla flitet më shumë.